Sot i Muqi, sa besoni se ka ndikuar në procesin e votimit prania ambasadores Quri Kim në mes të prezentimit të platformës në fakt të zotit Kondili, për cilin thuaj se ishte i zgjedhur i qeverisë për drejtuar SPAK, gjë që nuk ndodhi në përzgjedhjen finale. A besoni se kishte një lloj influence indirekte me prezencën e saj aty? Faleminderit. Është një çështje natyrisht shumë e rëndësishme për ta diskutuar, por unë si ish prokuror i asaj prokurorie, pra i prokurorisë për krimet e rënda për 12 vjet, fakt do t'ja kisha kursyer këtë institucioni këto zhvillimet e ditëve të fundit kryesisht. Pra ishte në vlerësimin tim ka qenë e panevojshme që ndryrje e çdo lloj, qoftë pushteti, qoftë korrendit e caktuar diplomatike në zgjedhjet e drejtuesit SPAK-ut. Natyrisht ne tani jemi shumë vite pas implementimit të reformës, themi 3 vjet pas krimit të SPAK-ut, krimit të KLP-s, pra gjithë inspektorët të lartë drejtësisë, pra gjithë institucionet që menaxhojnë sistemin e drejtësisë tashmë janë të krijuara. Dhe ishte e panevojshme gjithë kjo shfaqje këtyre e javës ose dy javë të fundit lidhur me zgjedhjen e kreut të SPAK-ut. Ai ishin proces kushtetues i rregulluar në mënyrë të qartë nga kushtetuesi dhe nga ligji dhe i duhej lënë këtyre institucioneve për ta zgjedhur. Është e qartë që qeveria nuk ka asnjë ndikim të drejtë për drejtë në zgjedhjen e SPAK-ut, ashtu sigurisht se nuk duhet të ketë asnjë, qoftë edhe agjenci diplomatike në zgjedhjen e këtij institucioni. Qeveria ka nuk kishte në zotim parlamentit. Ju duket e qartë që nuk ka ndikim? Natyrisht qeveria nëpërmjet parlamentit zgjedh 5 anëtarë të KLP-s. Natyrisht nëpërmjet procesit. Kjo është lidhja logjike që çonte një lloj influence. Kjo është proces. Po atë ky është parashikim kushtetues. Pra, nëse ne tani këtë e quajmë ose jo pavarësisht të prokurisë ose institucionit drejtësis, ky duhet të jemi diskutimi 2015 tani. Do të thotë pse i kemi krijuar institucione të formë, sepse ky lloj debati vuri diskutimi element mjaft të rëndësishëm të reformës së drejtësi. Pra pavarësinë e sistemit gjyqësor në Shqipëri, pavarësinë e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Po pra, e bën të diskutueshëm, zoti Muçi, apo jo? Urdhë? E bën të diskutueshëm, gjithsesi. Origjina, prengavin dhe si zgjidhen në këta pesantar, e bën të diskutueshëm me mobilizimin në vendimarrjen e tyre, pavarësisht integritetit të tyre profesional. Vëmë dyshi pavarësinë e sistemit. Jo, unë po ju pyes, kam të drejtën e pyetjes. Në vlerësimin tim, natyrisht vjen në dyshim pavarësinë e sistemit, sepse që në momentin kur diskutuar për bërje e KLP-s, rekomandimi i këshillit i Bashkimit Evropian është i qartë për pavarësinë e sistemit gjyqësor, që duhet të jetë shumica absolute e përfaqësuesve të institucionit gjyqësor në organet e zgjedhjes së anëtarëve të gjyqësorit. Në këtë rast ne kemi një përfaqësim vetëm minimal, pra 6 zgjedhë nga prokurorët, 5 nga qeveria. Megjithatë, ky zhvillim sollicit rrezik. Unë sinqerisht do t'ja kurseja, sepse jam marafolsi e shpjegoj shumë qartë, prokuroria SPAK-un falni doli me një kosto të panevojshme nga ky proces. Pra, ky proces që unë do ta quaj një proces patronazhimi, pra, çfarë mori patronazh qeveria, çfarë mori patronazh ambasada amerikane, u duk në një farë mënyre, qoftë në KLP, qoftë në prokurori, ishte i panevojshëm për institucionin, qoftë për KLP-n, qoftë edhe për prokurorin, ky lloj procesi. Që do thotë se flasim për influenca që vijnë nga më shumë se një drejtim. Aty nuk duhet të ketë asnjë influencë, influenca e vetëm e ligj. Në parim po, po flasim për anën praktike dhe atë çfarë pam të ndodhte këto ditë. Të gjithë ata pjesëtarët e SPAK-ut janë nga prokurorët më të mirë që ka Shqipëria. Janë prokurorë me karrierë shumë të spikatur, janë të zgjedhur me përvojë të mjaftueshme, me cilësi profesionale, suksese e tjera. Prandaj edhe ky lloj intimidimi që i është bërë kësaj trupe të prokurorëve nëpërmjet këtij procesi, pra nëpërmjet ndarjes dikush i qeverisë, dikush jo i qeverisë ose më pak afër se më pak larg, ky është një farë ajo që tha dhe para forca gazetare që është një farë kosto shumë e madh do marrë institucioni. Pra një plagë shumë e rëndë që i shkaktoi institucioni që në zgjedhjen e dytë po themi të drejtuesit të tij. Me gjithë trysnin dhe paragjykimin e vazhdueshëm që ka puna institucionale e tij në fakt. Natyrisht, ai SPAK-u është në avangard ose në lokomotivën e reformës drejtësi. Ne të gjithë rezultatet e gjithë reformës tashmë gjithë qytetarë shqiptar i presin nga SPAK-u. Pavarësisht se janë institucionet e tjera që janë japin efekt drejt për drejtë qytetarëve, janë gjykatë e rrethëve, provat e rrethëve. Por përsëri, për interesat më madhore të Shqipërisë, suksesi i SPAK-ut është vendimtar. Ndaj dhe është në fokusin e themi, qoftë interesit publik, të mediave e tjera, por ky ndikim kaq i dukshëm, kaq i drejtpërdrejt, kjo ndarje e institucionit, në vlerësimin tim nuk është e mirë për të hartë në institucion. Ju thoni se ka kosto se mund të ketë dëmtuar tashmë kredibilitetin.